E gjithë vëmendje e botës është drejtuar në Paris nga katedralja e Notre Dame, e cila u shkrumbua mbrëmjen e së hënës nga një zjarr katastrofik. Oh my god. Rreth 500 zjarrfikës luftuan me flakët në një betejë që zgjati më shumë se nëntor. Ata arritën të shpëtojnë nga djegja dy nga kullat e katedrales dhe strukturën e godinës gotike, 850 vjeçare. Ekipet e zjarrfikses arritën të shpëtojnë nga zjarri shkatërues, të saret brenda katedrales, piktura qindra vjeçare. Shkaqet e zjarrit që nisi në orën 18:30 të së hënës nuk janë bërë ende të ditura, kur autoritetet që nisën hetimet për të gjetur se çfarë mund ta ketë shkaktuar fatkeqësinë, dyshojnë se mund të bëhet fjalë për një zjarr aksidental në një pjesë të katedrales, e cila ishte në proces restaurimi. Dyshohet se zjarri përfshiu fillimisht dritaret dhe të gjithë pjesën e drunjtë brenda saj, duke bërë që të binte kupola e katedrales historike. Presidenti francez Emmanuel Macron vizitoi katedralen, e cila ishte ende nën flak në orët e para të mëngjesit të kësaj të martë. Ai e cilësoi ngjarjen mjaft tragjike, por tha se është e rëndësishme fakti që u shpëtua struktura e saj. Duke e trajtuar ngjarjen si emergjencë kombëtare, Macron premtoi se do të rindërtoi katedralen, një nga destinacionet kryesore të Parisit. Alors je veux ce soir avoir bien entendu avant tout une pensée pour les catholiques. Katolikët e Francës sot po ndjejnë dhimbje. Unë e di si ndjehen ata. Sot dua të kem një fjalë shpresë për të gjithë ne. Kjo shpresë është krenaria që duhet të kemi. Krenaria e të gjithë atyre që luftuan në mënyrë që më e keqja të mos ndodhte. Krenaria sepse populli francez diti si ta ndërtoi këtë katedrale më shumë se 800 vjeçare dhe përmes shekujve ta bëj atë të përmirësohet. Kështu që ju them shumë solemnisht sot. Kjo katedrale do të rindërtohet. Të gjithë së bashku do ta rindërtojmë. Kjo është ajo që francezët presin, sepse kjo është ajo që meriton historia jonë. Ndërkohë në Francë ka filluar mbledhja e fondeve për rindërtimin e katedrales Notre Dame. Miliarder të Francës ka nisur dhurimin e shumave të konsiderueshme që do të shërbejnë në rindërtimin e katedrales historike, pjesë e trashëgimisë botërore të UNESCO-s. Hera e fundit që katedralja e ndërtuar në vitin 1163 në një proces ndërtimi që zgjati më shumë se 180 vjet, pësoi dëmet më dha gjatë revolucionit francez. Prej vitash miliona turist vizitojnë katedralen e Notre Dame, një nga destinacionet kryesore turistike të Parisit.